Olta merr mesazhin special nga bashkëshorti, vdes për ty. Ditën e sotme banorët e Big Brother VIP ka marrë mesazh nga ndjekësit e tyre, por një nga më të veçantit ka qenë ai bashkëshorti të Olta Gixharit. Je dhurata ime më e bukur, të kam jetën time dhe vdes për ty. Dhe boll me ftesa për Valencia se skemi hotel, thuaj Luizit të nisi gotën se nuk dilni nga aty parë dita të futet. Dhe amari, të puth shumë dori, shkruan ai. Mesazh ky që duket e ka bërë me krah Olta Gixharin.